Unë tash presim gjykimin e formës shkruar me arsyetim, po më thon drejtën nuk e kam krejtësisht qartë sepse si qëndrimi ka marr gjykata ka aplikuar standarde të ndryshme për paragrafin 1 dhe paragrafin 2. Faktikisht unë me kam qenë thellësisht i bindur se do të vijë deri te vendimi lirues, por që pavarësisht prej saj është bindja gjykatës dhe ne do të paraqesim ankesë kundër këtij vendimi. Unë mendoj se ky vendim ishte një kompromis i cili në gjykatën procedura gjyqësore do duhet të aplikohet, do të aplikohet ligji dhe me bindje shumë thellë kam qenë dhe kam pas përshtypje se gjykata do të lirojë këtë, mbarësisht e keni po edhe vetë kush e ka përcjellë procesin, praktikisht nuk është vërtetu elementi qëndësor, asë nuk është vërtetu dashja edhe nuk është vërtetu se këta kanë sjellë dëm, i panderi parë dhe i panderi dytë, gjithësisht dy ministrat, për të cilin shpresoj se gjykata e apelit do të përmirësoj këtë në shemë, këtë gabim, këtë metat të ti vendimit që matë bindjesime,